Rreth 80% e diamantëve në botë tregtohen në këtë rrugë të vogël të Antwerpit në Belgjikë. Deri tani, gurët e çmuar nga Rusia i kanë shpëtuar sanksioneve të BE-s, por rrethi duket se po ngushtohet. Në samitin e G7-s, vendet më të industrializuara të botës e shtyn ndalimin, por premtuan se do të vijojnë punën. Në qendrën botërore të diamantëve në Antwerp, paralajmërojnë se sanksione do funksionojnë vetëm nëse janë globale. So we are the biggest rough trading hub in the world. If the European Union would decide to do it alone, nëse BE vendos ta bëj vetëm, atëherë kjo do të rezultojë dramatike për Antwerpin, pasi pjesa tjetër e botës që nuk do t'ia di për sanksionet, do të vijojë tregtimi diamantëve rus, dhe masat nuk do të kenë as pak ndikim tek ekonomia ruse. Në fakt, impakti i tyre do të jetë zero. Qendra paralajmëron se tregu mund të zhvendoset në vende që janë më pak vigjilente ndaj origjinës së diamantëve dhe pastrimit të parave që do t'i shkaktonin humbja Antwerpit. Rusia prodhon 30% të diamantëve në botë përmes kompanisë shtetërore Alrosa. Disa tregtarë si Iliana Bradwin kanë ndryshuar furnizues. Klientët e saj që banojnë në vendet e G7-s si SBA, Franca apo Kanada, ja kërkuan asaj këtë gjë. It's very difficult to always know the origin of a polished diamond, but of course. Është shumë e vështirë të dish origjinën e një diamanti të pastër, edhe pse un kam përdorur diamant rus. Por unë e di që tregu është më strikt këtu në Antwerp. Shtëpitë më dha të bijuterive që furnizojnë këtu nuk përdorin diamant rus, sepse këtë e kanë kërkuar klientët. Për momentin, G7-a ka zgjedhur të eksplorojë një teknologji të re që do të mundësojë zbulimin e origjinës së diamantëve. Presidenti i Këshillit Evropian, Charles Michel, ka paralajmëruar se tregtia e diamantëve rus do të kufizohet, edhe pse nuk ka vendosur ende një datë.